Mesazhi i ditës. Të nderuar dëgjues të radios Ngjallja. Në leximet e sotme biblike, lexuam nga Ungjilli i Llukait, kapitulli 11, vargjet 23 deri 26. Nga ky lexim kemi marrë dhe mesazhin e ditës. Le të lexojmë fillimisht pasazhin e Ungjillit. Kush nuk është me mua, është kundër meje, dhe kush nuk mbledh me mua, shpërndan. Kur fryma e yndyrë del nga një njeri, entet në vëndet të shkreta, duke kërkuar pushim dhe duke mos gjetur dot, thot, do të kthehem në shtëpin time nga dola. Dhe kur kthehet, e gjen të fshire të zbukuruar. Pastaj, a i shkon dhe merr me vete 7 shpirtra të tjerë më të këqin se a i, dhe ata hynë dhe banojnë atje, dhe gjante e fundit e ati njëriut është më e keqe se e para. Të nderuar dëgjues, këtu shikojmë që Krishti na shpjegon se kur një frymë e yndyrë del nga një njeri, është si fotografia e një personi të çliruar nga një demon, por nuk është ende i mbushur me Jezuin. Është një fotografi e një personi që përpiqet të jetë neutral, do me thënë që nuk janë për Satanin, por nuk janë gjithashtu për Jezuin. Dhe vetë Jezui na tregon se kjo është e pamundur. Ashtu si thuhet tek zbulesa nga Zoti, që të vaktit do t'i vjell nga goja. Unë do të kthehem në shtëpin time nga kam ardhur. Me sa duket, demonët i konsiderojnë vendet e lira si mundësi. Për disa arsye ata duan të banojnë në trupa. Një trup është një armë që një demon mund të përdorë në sulmin e tyre kundër Zotit. Ndoshta nën kuptohet se shtëpia ishte e pabanuar. Konteksti i Lukës duket se supozon se arsyeja që demoni mund të kthehej në shtëpi ishte sepse ajo ishte e lirë. Gjendja e fundit e këtij njeriu është më e keqe se e para. Jezui zbuloi rrezikun e çlirimit të një personi nga pushtimi demon pa e mbushur jetën e tij me Jezuin. Ata mund të përfundojnë më keq se më parë. Zemra e njeriut ka një natyrë të ngjashme me vakumin, duhet të plotësohet. Nëse zbrasim zemrën tonë nga e keqa, pa e mbushur me Jezuin dhe të mirat e tij, e keqja do të vërsulet përsëri për ta mbushur atë. Dhe ndonjëherë më e keqe se më parë. Prandaj, duke ju përgjigjur atyre që akuzuan atë se po punonte me fuqinë e Satanit, Jezui u tha atyre se ai nuk ishte ardhur thjesht për të luftuar kundër së keqes, por për të sjellë të mirën e Zotit në zemrat tona. Ai nuk erdhi thjesht për të zbrazur shtëpinë, por për ta mbushur me veten e tij. Kjo është një ofendim për këta njerëz, gjoja fetar që kanë kundërshtuar Jezuin. Ai thotë që jo vetëm që turma e Satanit është kundër meje, por edhe ju që proklamoni të njihni Zotin, por jeni kundër meje në çdo mënyrë që të kthehem. Ka vetëm dy anë, anën e Satanit dhe anën e Zotit. Ata që nuk janë me Jezuin, janë në anën e Satanit. Të përpiqemi dhe ne të nderuar miq, të mos jemi të cekët në besim. Nuk mund të shërbejmë dhe dëshirave të mishit dhe të lëmë në plan të dytë përpjekjet e frymës, sepse fryma është gati, por trupi jo. Le të jemi të nxehtë në frymë dhe në zell për të shuar etjen e shpirtit. Amin.
dëgjuat Mesazhi i ditës.